Fermierët zgjedhin ta shesin produktin e tyre në këto kushte, e mos ta dërgojnë tek grumbulluesit që ua marrin me çmim edhe më të ulët. Qumshti nuk blihet vetëm në market apo dyqane, por edhe në rrugët e qytetit të Durrësit. Pamjet e tregojnë këtë. Pavarësisht se siguria ushqimore është një nga prioritetet kryesore të qeverisë për shkak se është dhe një nga detyrat që duhet të përmbush vendi për të antarësuar në bashkimin evropian, institucionet duket se në këtë aspekt kanë ngelur në vend numëro. Dhe pse ministra të një pasnjëshëm të bujqësisë ka vënë theksin tek rritja e sigurisë ushqimore deri tek është duke fenomenit të tregtimit të qumshit dhe bulmetrave në rrugë, në realitet ndodh e kundërta. Pamjet e marra të enjtën në lagje dhe rrugë të ndryshme të qytetit tregojnë se si qytetarë të ndryshëm shesin qumësh në bidona, në mes të rrugës dhe pa garantuar asnjë kusht higjienik dhe duke cënuar shëndetin e konsumatorëve. Shitja e qumshit në rrugë ka rrezik pasi qumshi është një produkt që kontaminohet shumë shpejt nga bakteret nga momenti i mjelljes deri tek shitja. Rritja e baktereve ndikon negativisht në organizëm dhe nuk ka vlerat e nevojshme për konsumatorët. Por, dhe pse me të gjitha këto rreziqe, nuk merret asnjë mas, pasi qumshi, siç duket, vazhdon të shitet në rrugë ditën me diell.